Mirë se vini në Ditari në orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Në kërkim të pos nga Gjermania për çeljen e negociatave, kryeministri Rama u takua sot me kancelaren Merkel dhe deputet të Bundestagut. I kënaqur dhe optimist ka dalë Rama nga këto bisedime duke e vlerësuar Merkelin një mike të vërtet. Ekstradohet nga Danimarka vrasësi i nardit të bujtinave në Theth, Kristian Sulej së bashku me vëllanit i dhe 2 bashkëpunëtor të tjerë ekzekutuan Ferdinand Polin në 20 mars për motive ende të pasbardhura. 20 vite pas hedhjes në qarkullim të serisë aktuale të lekut, Banka e Shqipërisë prezanton kartmonedat e reja shqiptare. Prerjet e reja vinë me një dizajn ndryshe dhe element të shtuar sigurie. Zonja dhe zotri ju përshëndes, por I takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditari në orës 13. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione shtesë nga aktualiteti I minutave të fundit në vend dhe jo vetëm. Joe Biden rezultoi fitues në debatin e tretë brenda Partisë Demokrate për presidencialet në Shtetet e Bashkuara. 10 kandidatët u përplasën për reformën në shëndetësi, ndryshimet klimatike dhe posedimin e armëve. Në moshën 39 vjeçare, një prej yjeve më të mëdhenj të historisë së futbollit, Ronaldinho, I rikthehet futbollit të luajtur. Braziliani do të mbrojë ngjyrat e kolumbianëve të Santa Fe. Të nderuar shikues, me zhvillimet e minutave të fundit nga politika në vend, nisim këtë hapësirë informative të orës 13. Kryeministri I vendit Edi Rama po lobon në Berlin për ponë e Bundestagut gjerman. Mbi negociatat e tetorit, sot ai u takua me kancelaren gjermane Angela Merkel, takim që vjen pas atij të samitit të Berlinit në muajin prill. Pas takimit, Rama shprehet se ka dalë shumë I inkurajuar nga vlerësimet dhe predispozitat pozitive të Merkel ndaj Shqipërisë. Një mike e vërtet, shkruan Rama, por në faqen zyrtare të kancelares gjermane në Instagram u postua një foto ku kryeministri shqiptar I dhuron Merkel librin e tij të fundit. Kancelaria priti kryeministrin, shkruhet në status, ai është një artist dhe I ka dhuruar si suvenir krimin e tij të fundit, por vihet re mungesa e ndonjë komenti nga kancelaria gjermane lidhur me qëllimin e vizitës së shefit të qeverisë për negociatat. Ndërkohë më herët Rama ka marrë pjesë në Komitetin e Çështjeve Europiane të Bundestagut, ku thotë se ka pasur një bashkëbisedim të hapur dhe pozitiv. Nga ana tjetër, siç mësoi A2 CNN për ekspertët e Komisionit të Venecias, veprimet e presidentit Meta me anulimin e datës së zgjedhjeve në 30 qershor konsiderohen si tejkalimi I kompetencave kushtetuese, por jo në kategorinë e shkeljeve të rënda për shkarkim. Ky duket se do të jetë orientimi që pritet të jepet nga Komisioni I Venecias, I cili në Tiranë ka krijuar përshtypjen se konflikti Rama-Meta është më shumë politik sesa juridik. Opinioni I Komisionit të Venecias në lidhje me procesin e shkarkimit të krejut të shtetit pritet të jetë një tërheqje veshje si për presidentin ashtu edhe për mazhorancën. Kjo bëhet e ditur për A2 CNN nga burime që ishin pjesë e takimeve që delegacioni I juristëve zhvilloi pak ditë më parë në Tiranë. Duket se ekspertët e Venecias I vlerësojnë veprimet e presidentit Meta në tejkalim të kompetencave kushtetuese, kur ka anulluar zgjedhjet e 30 qershorit, por nga ana tjetër ata duket se kanë krijuar përshtypjen se konflikti mes Metës dhe mazhorancës është më shumë politik se sa juridik. A2 CNN mësoi se këtë gjë ata e kanë shprehur dhe gjatë takimeve që zhvilluan në Tiranë, duke siguruar bashkëbiseduesit se nuk do të lejojnë që mazhoranca të përfitojë politikisht nga opinioni I tyre. Ekspertët e Venecias e kanë cilësuar një shpenzim të tepërt energjie dhe kohë ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit, pasi mendojnë se ndonse kreu I shtetit ka tejkaluar kompetencat, ato nuk janë të tilla sa të përbëjnë shkelje të rëndë, përcaktim ky që sipas kushtetutës do t'i kushtonte atij mandatin presidencial. A2 CNN mësoi se për të mbështetur këtë mendim, ekspertët kanë pyetur bashkëbiseduesit në Tiranë përse, për analogji, nuk u ngrit një komision hetimor kur presidenti Meta injoroi afatet kushtetuese në rastin e dekretit për ministrin Leshaj. Çfarë opinioni Venecias do të synojë është që të paktën në të ardhmen të evitohet tejkalimi I kompetencave kushtetuese nga presidenti. Gjithashtu do të shprehet nevoja që ngritja e gjykatës kushtetuese të jetë sa më e shpejtë për trajtimin e këtyre konflikteve.
Sa i përket pyetjeve të shtruara nga Komisioni Parlamentar për shkarkimin e presidentit, duket se ato do të injorohen, pasi ekspertët e Venecias i kanë gjykuar disa prej tyre gati infantile. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, u bën apel palëve për të ulur në tryezën e dialogut. Sipas tij, klasa politike duhet të ndërgjegjësohet për dëshirën që kanë qytetarët për ta parë Shqipërinë në Unionin Evropian. E dini pra që ne u kemi kërkuar të gjithë partive politike në vend që të përfshihen në dialog dhe të marrin pjesë pra në një dialog të tillë. Në fakt këtë e kemi bërë nga hera, janë të shumta thirrjet që ne kemi bërë për dialog gjatë kësaj kohe dhe gjatë këtyre muajve. Megjithatë, më lejoni të them që dialogu duhet fillojë nga diçka specifike dhe ndoshta kjo gjë specifike mund të jetë reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore është shumë e rëndësishme. Kjo në fakt është edhe e nevojshme, pasi do të sillte një gjë që do të ishte shumë e rëndësishme dhe për qytetarët e Shqipërisë, duke folur për zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre. Pra, për zgjedhjen e tyre. Natyrisht që kjo të bëhet në një mënyrë të drejtë, por edhe në përputhje me të gjitha standardet ndërkombëtare. Sigurisht që çelja e negociatave do të ndihmonte edhe sa i përket dialogut. Dhe më lejoni të them po ashtu, dhe t'ju rikujtoj edhe një herë, që 91% e qytetarëve shqiptar dëshirojnë që Shqipëria të bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian. Këta janë 91% e qytetarëve shqiptar, të cilët i përkasin të gjithë spektrit politik në Shqipëri, që do të thotë që të gjithë politikanët duhet të përfshihen në këtë dialog. Të nderuar shikues, sot në minutat e intervistës do t'jetë në një komunikim të drejt për drejt për studion e Ditarit dhe ekranin e A2 CNN, ish presidenti i Republikës, kryetari i kombëtar i Këshillit Partisë Demokratike, zoti Bujar Nishani. Mirë se vini, zoti Nishani. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Nishani, kjo javë ka nisur e ngjeshur për nga zhvillimet dhe shpesh të krijonte përshtypjen se orientimi politik i palëve edhe mund të merrte një drejtim të ri pas një kohe të konsiderueshme pezull. Jo për herë të parë në Tiranë, por për herë të parë për dhënë një opinion mbi shkeljet kushtetuese të pretenduara nga majoranca të presidentit të Republikës. Çfarë prisni ju nga Komisioni Faktëmbledhës i Venecias dhe a ka gjas që ai mund të zbrapsë majorancën në kërkesën e saj tashmë për shkarkim? Unë besoj që është logjike të mendohet paraprakisht se cili do të jetë qëndrimi i Komisionit Venecias, kushdo që ka një ori të bazë të doktrinës kushtetuese, e gjykon fare lehtë që presidenti i Republikës nuk ka bërë në një shkelje të kushtetutës, aq më tepër shkelje apo krim të rënd siç parashikohet rasti i shkarkimit të presidentit të Republikës, që është një rast ekstrem. Presidenti i Republikës ka ushtruar një tagër të tij kushtetues nxjerrë në një dekreti, padyshim për të shfuqizuar një dekret më parshëm, pra është një procedurë rutinë ligjore formale e akteve që janë në tagrin kushtetues të presidentit të Republikës, por drejtimi dhe thirrja apo përfshirja e Komisionit të Venecias nga ana e kryeministrit dhe majorancës të vendit është po aq një akti i shëmtuar, sa që ishte edhe akti i deklaratave për shkarkimin e presidentit, apo krijimi i komisionit për shkarkimin e presidentit. E dinte fare mirë majoranca dhe kryeministri që cila do të ishte përgjigjja e Komisionit Venecia, i cili është një institucion jam i bindur serioz dhe jep atë qëndrim atë përshtypje që mbështetet në doktrinën kushtetuese, dhe kurse si nuk mund të pranoj shkarkimin e presidentit të Republikës për një akt dhe veprim krejtligjshëm të presidentit të Republikës. Por majoranca e ka përdorur adresimin, në gjykimin tim e ka përdorur adresimin tek Komisioni i Venecias për të gjetur një rrugdalje, për të gjetur një justifikim nga ai akt apo qëndrim skandaloz që ajo mbajti, qoftë me deklaratat kundër presidentit të Republikës, qoftë edhe duke shkuar më tej në një veprim të turshëm, duke krijuar një precedent, themi, jo vetëm të shëmtuar nga pikpamja institucionale, por edhe të rrezikshëm politikisht për të sulmuar, atakuar institucionalisht edhe përmes Komisionit Hetimor institucionin e presidentit të Republikës. Kështu që të dy aktet e majorancës janë krejt të pabazuara, por edhe ky akti tjetër i drejtimit dhe tendencës për të përfshirë Komisionin e Venecias është një tentativë për të gjetur një justifikim për dalë nga rruga e turpit ku ajo e nisi procesin. Kështu që unë besoj që Komisioni i Venecias do të jap atë gjykim që
presin në tërësi të gjithë ata që e kuptojnë dhe e njohin mirë doktrinën kushtetuese të një republike parlamentare. Megjithatë, zoti Nishani, a besoni se do t'ja dalë kjo mazhoranca gjej këtë justifikim për cilin po flisni? Më duhet ju rikujtoj se burime konfidente i than A2 CNN se orientimi që mund t'jap opinioni ekspertëve të Venecias mund të konkludojë në qëndrimin se presidenti vërtet ka tejkaluar kompetencat, por nuk mund të quhen aq të rënda sa për shkarkim. Për shkelje të rënda parashikohet në fakt edhe në kushtetutë. Ju si e gjykoni? Si do të përfundoj? A do të arrijnë të dalin në këtë justifikim? Unë mendoj që së pari duhet presim raportin e Komisionit Venecias përfundimtaren për të parë realisht se çfarë do të interpretoj Komisioni Venecias. Por nëse marrim të mirëqen apo le të themi nëse diskutojmë rreth kësaj çka juve nënvizuat në kontekstin e adresimit, natyrisht që interpretimi që ka tejkaluar mbetet gjithmonë një interpretim që më së shumti është politik se sa juridik. Pra kur thua që ai ka tejkaluar kompetencat, ky është një interpretim le të themi më shumë politik dhe në fund do të jetë gjykata kushtetuese kur ta gjykojë çështjen nëse do të shkojnë në gjykatën kushtetuese verifikimi i të drejtës së presidentit Republikës për të nxjerrë një dekret që shfuqizon një dekret të mëparshëm do të shikohet. Ajo që më kryesore është pjesa tjetër, ajo e pamundësisë për të shkarkuar presidentin Republikës se s'ka një shkelje të rëndë kushtetutës. Pra, maggioranca ka bërë një akt të rënd në momentin që ka artikuluar dhe ka fokusuar tek opinioni publik para gjykimin e saj për institucionin e presidentit Republikës, duke konsideruar si shkelje të rëndë veprimin juridik të presidentit Republikës dhe aq më keq akoma duke e jetësuar këtë deklaratë të qendrimit politik në një sjellje të shëmtuar institucionale, duke krijuar përbalë opinionit publik në vend, por edhe opinionit ndërkombëtar, një precedent të turpshëm duke krijuar një komision për shkarkimin e presidentit Republikës bazuar mbi hiç, bazuar mbi asgjë. Ndërkohë, kryeministri i vendit ndodhet në Berlin në një përpjekje të radhës për të bindur ndoshta palën gjermane për hapjen e negociatave. Ende nuk dim nëse do të ketë një lëvizje për mirë nga ana e Francës, e cila duket e pozicionuar fort kundër zgjerimit. Sidoqoftë, a mund të shërbejë 18 tetori mundësisë së hapjes së një porte shumë të rëndësishme për Shqipërinë drejt BE-s si një katalizator për t'i afruar palët që duket se nuk janë thyer nga qëndrimet e tyre, që nga momenti fillestar i aktit të djegjes së mandateve? Për fat të keq, Këshilli Evropian e ka rrëzuar 3 herë kandidaturën e Shqipërisë për hapjen e negociatave dhe ky ka qenë një lajm jo i mirë për gjithë neve, pavarësisht që përgjegjësit dihen, përgjegjësit kanë një emër, përgjegjësit janë qartazi të evidentuara në sy të opinionit publik, dihet se kush po e pengon dhe e ka penguar në të 3 rastet vijimsinë e rrugës europiane të Shqipërisë. Mbetet për të parë përsëri ky gjykim i ri në takimin e ardhshëm të Këshillit Evropian, ku do të ridiskutohet edhe një herë qëndrimi i tyre ndaj mundësisë së Shqipërisë për hapjen e negociatave. Natyrisht që është një moment i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për gjithë rajonin vijimi i rrugës së integrimit evropian përmes proceseve dhe hapave dhe stacioneve që ka të parashikuara i gjithë ky rrugtim. Por gjërat janë mjaft të qarta gjykoj unë. Para një viti Këshilli Evropian ka përcaktuar një udhërfyes, ka përcaktuar disa kritere mjaft të qarta, ka përcaktuar disa kërkesa mjaft të qarta, ka vënë disa kondita të qarta të prera për Shqipërinë dhe autoritetet e shtetit shqiptar, veçanërisht për maggiorancën për qeverinë shqiptare, kryesisht fokusuar jo vetëm në 5 prioritetet që nga momenti i marrjes së statusit të vendit kandidat, por që kanë evoluar edhe me kritere dhe kondita shtesë në vijimsi, ku prevalon lufta kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe ajo e institucioneve të shëndosha të shtetit. Neve kemi institucione të minuara tërësisht të shtetit shqiptar, kemi pothuajse një sistem politik të kthyer në monizë për sa i takon konfigurimit dhe funksionimit të institucioneve, nuk ka më balancë dhe çek e kontroll të institucioneve, pra jemi në një krizë shumë dimensionale. Kështu që mbetet për të parë se cili do të jetë në radhë të parë vlerësimi i Këshillit Evropian për atë që ka përcaktuar gati një vit më përpara, pra si janë plotësuar këto kushte, si janë plotësuar këto kritere nga ana e Shqipërisë, dhe pastaj do të shikojmë se si do të jetë vlerësimi përfundimtar i rrugtimit të mëtejshëm. Por çdo vonesë mëtejshme në hapjen e negociatave, çdo pengesë mëtejshme në vijimin me intensitet, do të thoja unë, të procesit të integrimit nga Shqipëria, është një humbje e konsiderueshme
për Shqipërinë, për gjeneratën e sotme, por edhe për gjeneratat e tjera, për vijimsinë jo vetëm europiane, por në fundit për vibrimin tërësi të shoqërisë në të gjitha aspektet, qoftë në aspektin e demokracisë, qoftë në aspektin e zhvillimit ekonomik, qoftë në ato aspektet sociale dhe shoqërore. Pra jemi në shoqëri që jemi futur në një ngërç të fortë dhe besoj që kura më e mirë do të ishte ajo e procesit integrimit që vjen pastaj dhe injekton brenda këtij trupit të futur në këtë ngërç dhe në këtë kolaps të madh elementet cilët ndihmojnë në përparimin dhe zhvillimin e shoqërisë. Por është një pikpyetje shumë e madhe e cila mbetet për të parë në radhë parë për shkak të vlerësimit që do t'i bëjë Këshilli Evropian kritereve dhe kushteve që ata vunë gati një vit më parë. Megjithatë, zoti Nishani, nëse kjo është kostoja për të marrë një po të rëndësishme për Shqipërinë në 18 tetor, a besoni se ja vlen sakrifica për një marrëveshje të re të mundshme për cilën tashmë po flitet mes majorancës qeverisë dhe partive opozitare jashtëparlamentare, ku përfshihet PD-ja, LSI-ja dhe jo vetëm? Shpeshherë kur e artikulojmë termin një marrëveshje, krijohet një lloj konotacioni i një dilli midis individëve të caktuar, çka unë besoj që nuk ka për të ndodhur dhe nuk ka asnjë shans që dhe nuk shikohet në horizont aq më tepër që qëndrimi i opozitës ka qenë mjaft i qartë, qëndrimi i kryetarit të Partisë Demokratike është mjaft i qartë, ka disa vendime institucionale të Partisë Demokratike të kryesisë saj të Këshillit Kombëtar, të cilat janë publike, dhe ato janë instrumentat zyrtar me cilën kushdo duhet të reflektohet e të nisë analizën edhe të nxjerrë konkluzionet e tij, por padyshim që Shqipëria ka nevojë për një startim të ri. Në tërësi, shteti shqiptar ka nevojë për një rikonfigurim institucional, ka nevojë për një ribërje të themelit të ligjshmërisë, të kushtetutshmërisë. Pra janë disa elemente fondamentale të cilët janë rënuar në mënyrë tepër të dhimbshme këto 6 vitet e fundit, të cilat kanë nevojë të ridimensionohet. Prandaj angazhim dhe natyrisht këtu kërkohet angazhimi të gjitha palëve, sepse nuk mund të bëhet ashtu siç nuk mund të bëhet nga ata të cilët e rënuan, pra nga majoranca nuk mund të bëhet vetëm me përfshirjen e opozitës. Por natyrisht që në ringritjen dhe riformatimin në tërësi të aspekteve të rëndësishme të demokracisë dhe të institucioneve, të funksionimit të shoqërisë, nevojitet dhe vyet përfshirja të gjitha palëve. Por padyshim që opozita ka qëndrimet e saj mjaft të qarta dhe është opozita ajo e cilës i takon besimi kryesor, besimi më i madh i qytetarëve dhe rrimarrja e procesit të drejtimit të tyre nevojave të mëdha që ka Shqipëria për të ristartuar dhe rinisur një rrugë e cila nuk mund të jetë ngritur mbi formalizma, nuk mund të jetë ngritur thjesht mbi procedura pragmatiste të qëndrimeve apo takimeve të caktuara, por mbi një platformë. Dhe platforma është ajo më e rëndësishme, ajo që i duhet shqiptarëve, një platformë konkrete, një platformë transparente, një platformë e mirë prezantuar dhe një platformë që përfshin të gjitha aktorët dhe të gjitha palët. Zoti Nishani, a besoni se pjesë e kësaj platforme duhet të jetë edhe rishikimi i sistemit zgjedhor, reforma zgjedhore e cila po bën zhurmë së fundmi? Natyrisht që reforma zgjedhore nuk mund mos jetë pjesë e saj. Reforma zgjedhore është një pjesë integrale e të gjithë këtij rrugtimi të ri që nevojitet për Shqipërinë, sepse në fundit është një prej aspekteve ku se ndërtohet përfaqësimi politik dhe pastaj mënyra se si ndërtohen institucionet që jetësojnë apo kthejnë në jetë në aktivitet të përditshëm institucional atë që parashikojnë qytetarët shqiptarë dhe që kërkojnë qytetarët shqiptarë dhe atë që e adresojnë qytetarët shqiptarë. Pra është dhe duhet të jetë pjesë integrale e të gjithë procesit. Ju mund thoni se marrëveshja njëkohësisht dhe negociatat janë një instrument i domosdoshëm për dalë nga situata si kjo e jona. Megjithatë, sa herë shtohen zërat për një marrëveshje të mundshme ose deal, siç e thatë edhe ju, shumë prej demokratëve, mes tyre edhe ish kryeministri Berisha, dalin kundër një marrëveshje me Edi Ramën. Në fakt, kush nuk është interesuar për një marrëveshje dhe në rastin tjetër, nëse ajo do të vi detyrimisht, sipas jush, kush duhet lëshoj më shumë, Rama apo zoti Basha? Edhe njerë unë po i rikthehem asaj që qartësova, shpeshherë edhe për shkak të, le themi, të luftës politike, të propagandës të njëanshme që është bërë nga majoranca, krijohet përshtypja që kur ka marrëveshje do të thotë dy njerëz vendosin se çfarë do të bëhet, dy njerëz përcaktojnë se si do të vijojë më te procesi. Nuk bëhet fjalë për një sjellje të tillë politike, nuk bëhet fjalë për një format të tillë. Ajo që unë parashikoj dhe unë kam në këndvështrimin tim, bëhet fjalë për një platformë rindërtimi të shtetit shqiptar, ku të gjitha palët janë të përfshira, është tërësisht transparente, tërësisht e përcaktuar mirë në opinionin publik, në pikat kryesore, në hapat kryesor, dhe jam i bindur që
askush nuk mund të mendoj që nuk do të ketë një proces ku të gjitha palët janë të përfshira. Nëse flasim për procese të njëanshme, nëse flasim për procese ku ka të përjashtuar, nëse flasim për procese që janë jashtë opinionit, vëmendjes së opinionit publik, jashtë transparencës, ajo pastaj nuk është marrëveshje dhe jam i bindur që të tillë nuk do të ketë. Dhe edhe një herë përsëris, kryetari i Partisë Demokratike ka bërë të qartë qëndrimin e tij të pandyshuar dhe të palëkundur, që nuk do të ketë një sëndërtim të një qëndrimi të tillë, të një komunikimi të tillë, por do të ketë gjithmonë një qëndrim bazuar mbi atë çka institucionet dhe instrumentat politik dhe institucional të Partisë Demokratike dhe të opozitës së bashkuar prej kohësh tashme jo vetëm i kanë aprovuar si instrumenta, por edhe i kanë prezantuar dhe i kanë qëndruar krejt korrekt deri më tash dhe nuk ka arsye për dyshuar më në vijimsinë dhe ruajtjen dhe mbrojtjen e kësaj platforme, të kësaj pikpamje dhe këtij qëndrimi që ka Partia Demokratike dhe natyrisht dhe bashkëpunëtorët e saj në opozitë. Ju jeni kryetari i Këshillit Kombëtar në Partinë Demokratike, a do të ketë së shpejti një mbledhje ndoshta për të rishikuar strategjinë e Partisë Demokratike në këtë kohë? Unë besoj që strategjia e Partisë Demokratike është e qartë. I dokumentat e miratuara gjatë muajve të fundit nga Këshilli Kombëtar, nga kryesia e Partisë Demokratike, qëndrimet e leadershipit të Partisë Demokratike, edhe të kryetarit të saj, besoj që janë mjaft qarta, janë konsistente, janë të qëndrueshme. Strategjia është absolutisht rrëzimi sa më parë i kësaj qeverie që i ka sjellë 1001 të zeza këtij vendi, që e ka futur Shqipërinë dhe në tërësi shoqërinë tonë në një kolaps, që e ka demontuar institucionet normale të shtetit shqiptar, që ka prodhuar një krizë shumë dimensionale. Dhe pastaj me rrëzimin e kësaj qeverie, pra të autorit të krijimit të kësaj situate të paprecedent në 30 vite e fundit në Shqipëri, krijohet hapësira dhe mundësia që të ofrohen alternativat se cila është më e mira, cila është rruga më e shpejtë, më e shëndetshme, më me këmbë në tokë për të shkuar drejt një përmirësimi dhe drejt një shëndoshje të këtij trupi të smur që neve kemi. Kështu që në çdo rast që do të ketë qëndrime, unë jam i bindur që institucionet drejtuese të Partisë Demokratike, duke nisur nga kryetari, nga kryesia dhe Këshilli Kombëtar, do të kenë dhe do të mbajnë qëndrimet e tyre. Por deri më tash jam i bindur që ajo çka është përcaktuar është duke u ndjekur hap pas hapi në mënyrë konsistente dhe nuk ka ndonjë arsye dhe asnjë shenjë lëkundje nga ajo çka janë përcaktuar në këto instrumenta për shumë arsye, por njëra që është mbi të gjitha është sepse shprehin vullnetin e shumicës të qytetarëve shqiptar, të përfshirë apo jo në parti politike, votues apo jo të Partisë Demokratike, por që kërkojnë një ndryshim radikal në këtë situatë kolapsi që ne jemi përfshirë dhe po humbasim çdo ditë më shumë duke na ikur dhe një hemorragji të pafund njerëzish nga ky vend, çka duhet menjëherë të bëhet hapi më i parë, që është rikthimi i besimit dhe i shpresës që mund të kemi një rrugtim normal edhe në Shqipëri, edhe prej shqiptarëve. Urojmë të jetë kështu, zoti Nishani, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij transmetimi. Faleminderit edhe për juve, punë të mbarë. Ne rikthehemi me të tjera informacione. Bashkimi Evropian nuk do të hapë negociatat e antarësimit me Shqipërinë në tetor dhe mund të vendos kushte shtesë. Pretendimi vjen nga një media gjermane e cila zotrohet nga Partia Socialdemokrate në pushtet. Bashkimi Evropian mund të shtyjë për vitet në vijim çeljen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Kështu shkruajnë disa media gjermane që kanë pasqyruar një shkrim të Damir Fras, korrespondentit për punët evropiane të rrjetit editorial gjerman, një media që zotërohet nga Partia Socialdemokrate në pushtet. Sipas tij, koalicioni i qeverisës i Gjermanisë do të vendos kushte të tjera për negociatat, si dhe pengesa të mëdha. Fras shkrua në opinionin e tij se Shqipëria duhet së pari të reformojë ligjin zgjedhor dhe të vendosë në funksion të plot sistemin gjyqësor përpara hapjes së kapitujve të parë të antarësimit me BE-n. Ai gjithashtu përmend dyshimet për lidhjet mes politikës dhe bandave kriminale. Shqipëria ka përjetuar krizë të ashpër politike për disa vite, mbi të gjitha lidhjet mes politikës, gjyqësorit dhe mafias vazhdojnë të shkaktojnë argumente. Fras shkruan se një problem mbetet edhe numri i lartë i qytetarëve shqiptar që kërkojnë azil në BE. Sa i përket samitit të tetorit të bllokut evropian, ku Shqipëria shpreson të marrë dritën e gjelbër, ai nënvizon se ndërsa Bundestagu duhet të marrë ende një vendim, Holanda dhe Franca janë shprehur kundër çeljes së negociatave. Gazetari gjerman shkruan se BE do të shprehë sërish dëshirën për të negociuar antarësimin e Shqipërisë, por në fakt do të duan vite që kjo të ndodhë.
Ahmet Ajeti mohon në sallën e gjyqit të krimeve të rënda ti ketë bërë atentat Lulzim Berishës në vitin 2005. Ajeti por i gjykohet në lidhje me akuzën për të cilën më herët u dënua me 20 vjet burg. Gjatë pyetjes në cilësinë të pandeurit, Ajeti dëshmoi se erdhi në Maqedoni me Osman Karpuzin. Në Tirana u afruan 2 persona, të cilët thanë se do të na gjejnë punë, por puna ishte në Durrës. Udhëtuam drejt këtij qyteti ku vendosëm në një hotel. Personat na thanë që ishte hoteli i tyre. Ditën e nesërme, ata të 2 persona na sollën një armë dhe një fotografi. Na kërkuan të vrisnim atë personin në foto. Nuk deshëm të bënim vrasje, por ata na thanë se nuk kishim shpëtim. Atëherë unë vendosa të vesakrifikohem. Kur Osmani doli për të blerë cigare, unë mora armën dhe hyrja në godin e u vetë plagosa. Këtë e bëra pasi nuk doja të bëja vrasje. Nuk mbaj mend si dhe kush më çoi në spital. Aty erdhën 2 personat dhe më kërcënuan të mos flas. Ndryshe nuk do ta shikoja më vëllan, ka dëshmuar Ajeti në sallën e gjyqit, i njohur ndryshe edhe si kreu i bandës së Durrësit. I dyshuari kryesor për vrasjen e nardit të bujtinave ekstradohet nga Danimarka. Kristian Sulej së bashku me të vëllan dhe 2 persona të tjerë ekzekutuan me pistolet me silenciator pas ditën e 20 marsit në Shkodër 32 vjeçarin Polia. Interpol Tirana ekstradoi nga Danimarka Kristian Sulej, i dyshuari kryesor në vrasjen me armë të Ferdinand Polis, i njohur ndryshe si nardi bujtinave. Për ekzekutimin e 32 vjeçarit në vendin e quajtur kryqëzimi i fshatit Grut në Prangaran dhe Tretërinj, por ekzekutori arriti të humbte gjurmët. 27 vjeçari Sulej ishte në kërkim ndërkombëtar prej muajit mars dhe është arrestuar në Kopenhagen, ndërsa mëngjesin e kësaj të premte është ekstraduar në Tiranë për të përballur me akuzat e vrasjes me dashje në bashkëpunim. 3 të arrestuarit e tjerë që u kapën me njëherë pas vrasjes janë Alfred Martini, 20 vjeç që është dhe vëllai i autorit, dhe 2 vëllezërit Gilberto Toma e Kleandro Toma, të 2 banues në lagjen Skënderbeg në Shkodër. Kristian Sulej arriti që të aratiset me njëherë përmes Muriqanit në Malin e Zi dhe më pas në Danimark. Vëllai i autorit Alfred Martini deklaroi se pas arrestimit ja kishte dhënë makinën vëllait, pa e ditur se çfarë do të bënte. Nardi bujtinave u ekzekutua pas ditën e 20 marsit teksa udhëtonte me një makinë tip Foristrad. Ekzekutorët i bën prit dhe e qelluan me pistolet me silenciator. Përsa i përket motivit, policia ende nuk e ka mësuar, ndërsa me arrestimin e autorit kryesor të dyshuar, pritet që të zbardhen dhe rrethanat e krimit të rënd. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkon nga detyra gjyqtarin e gjykatës së apelit për krime të rënda Gjovalin Përnoca. Shkarkimi është bërë për shkak të problemeve me pasurinë. Përnoca ushtronte detyrën si gjyqtar prej 15 vitesh, ndërsa ka qenë pjesë edhe Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë. Ndërkohë, kolegji i posaçëm i apelimit konfirmoi në detyrë gjyqtarin e gjykatës administrative Tiranë, Gentian Media. Në shkallën e parë, Media kaloi me sukses vettingun, por vendimi u ankimua nga Komisioneri Publik. Ndryshe nga herët e tjera, ishte vetë Komisioneri Publik që ndryshoi qëndrimin gjatë seancës në kolegjin e posaçëm të apelimit, duke kërkuar lënje në fuqi të konfirmimit në detyrë të Gentian Medias. Një verifikim i kontrollit të lartë të shtetit ka konstatuar se të gjithë juristët e zyrës rajonalit të kadastrës në Vlorë ka rezultuar me shkelje gjatë kryerjes së detyrës. Nga 23 juristë që ka kjo zyrë, 4 prej tyre janë shkarkuar, ndërsa 19 të tjerë kanë marrë paralajmërim me vërejtje. Puna në këtë zyrë tashmë është objekt hetimi edhe nga seksioni i krimit ekonomik në drejtorinë e policisë së Vlorës. Ankesat e shumta të qytetarëve të qarkut të Vlorës për zyrën rajonale të kadastrës duket se kanë rezultuar të vërteta. Ata në këto momente kanë marrë shtëpinë time në Kjeparofshat me firma falso. Këtu në hipotek e ka fajin e këta që kanë si japi shtëpinë kur u jam 4 vjet me motor në apel. Gjoja u ka bërë dhoro, ka dhoro 100.000 euro. Më kanë sjellë tek se njerë thonë në shtet, njerë thonë nuk korrespondon numri kadastral që është në parcel tjetër. Njerë më thonë që nuk figuron se këtu ka kanal, unë i kam me harta me gjitha, i kam futur 5 herë dokumentat. Unë vete për të marrë, kam pyetur jurista të çdo lloj, më thonë ik në hipotek se e kemi bërë regjistrim me pronës. 95. Këta thonë bëj gjyq në gjykat, po këtë do hedhësh hipotek.
Ka mjaftuar një verifikim i kontrollit të lartë të shtetit, i cili ka nisur kontrollet në fund të muajit gusht dhe ka konstatuar që të gjithë juristët e kësaj zyre kanë rezultuar me shkelje. Një rast ky pa precedent në asnjë zyrë tjetër shtetërore që ofron shërbime për qytetarët. Kështu nga 23 juristë që ka kadastra e Vlorës, 4 për tyre janë shkarkuar nga detyra, ndërsa 19 të tjerë kanë marrë vërejtje për shkelje që janë konstatuar gjatë kryerjes së detyrës së tyre. Midis shkeljeve ka raste që do të ndiqen penalisht, pasi janë injoruar vendimet të gjykatës së formës së prerë, ose për të njëjtën pronë janë kthyer disa përgjigje të ndryshme nga njëra tjetra. 4 ditë më parë në kadastrën e Vlorës u zëvendësuan edhe të gjithë drejtuesit, ndërsa seksioni i krimit ekonomik në drejtorinë e policisë së Vlorës ka nisur hetimet për disa raste të denoncuara nga qytetarët, veçanërisht për pronat që janë në Bregdet. Partia Demokratike reagoi pas rrëzimit të dekreteve të presidentit Meta nga parlamenti mbi 2 kontratat e rrugëve Milot Balltren dhe Dukatoriku. Antarja e kryesisë Jorida Tabaku deklaroi se gjithë projekti i 1 miliard kontratave koncesionare, partneritet publik-privat abuziv për interesa klienteliste, porrit të ndjeshëm dhe borxhin publik. Çdo shqiptar duhet ta ketë qartë se nga vota e deputetëve që janë thjesht marionetat e Ramës në këtë rast, do të kushtojë në total 366 milion euro, duke ndikuar në rritjen e borxhit publik me një të rënd të lapsit në 2.8%. Dje borxhi publik u rrit me 2.8%. Kjo grabitje përmes një gjoja parlamenti pa një gjykatë kushtetuese do t'jetë përgjegjëse përpara ligjit dhe për çdo që bashkëpunon, por mbi të gjitha përgjegjës do t'jetë një dhe vetëm një, Edi Rama. Me shumë mundësi, akti i kalimit të kontratave me një vlerë 3 fish më të lartë se vlera reale e tyre është i fundit në zinxhirin e turpeve të abuzimeve të një parlamenti të prodhuar nga paratë e drogës dhe nga influenca e krimit organizuar. Korrupsioni me ligjet miratuara në parlament, ku kërkojnë mbrojtje për vendimet e tyre, duhet mbarojë. Nuk ka parlament që mbron këto veprime korruptive e nuk ka asnjë gjykatë arbitrazhi që mbron vendimet e një parlamenti i legjitim. Ndërsa nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, tha se këto para mund të ishin kthyer në shërbime dhe ulje taksash për qytetarët. Do të ishin aq para sa së paku për 15 vjet nuk do të kishte asnjë lloj krize për barnat. Nuk do ishin detyruar pensionistët shqiptar të blenin barnat nga pensioni i tyre shumë i vogël, duke i hequr nga goja e tyre. Sigurisht mira apartamente do mund ndërtoheshin për ata mirat pastre, të cilët ende në rrugëve apo paguajnë qirat me paratë e gjakut. Njerëzi sot në mënyrë të veçantë, në Tiranë në mënyrë të veçantë, ku ju shikoni botët me ujë dhe shikoni lagjet tëra që me javë nuk u shkon ujë, një mizeri sociale të padëgjuar, do të gjithej problemi i ujit për 24 orë dhe do të ishte së paku do të ndikoni me njëherë që karburantin, atë karburant që shpenzojnë mira shqiptar për punë, për hallet, për gjitha gjërat e tyre, do të paguani së paku sa fqinjët tanë Maqedonas. Njerëzi nuk do të paguani taksin e poshtër, e të pandershme të rrugës së Kuksit apo rrugës Kombit, siç e kemi quajtur ndryshe, dhe të gjitha këto gjëra dhe mjaft të tjera që mund të bëheshin, u vidhen, u hiqen shqiptarëve, detyrohen që ta të jetojnë me privacione dhe me kushte mizerabël në pikpamje, qoftë infrastrukturës, qoftë të shërbime me bazë të tyre, vetëm se qeveria duhet të vjedhë në një dorë 250 milion euro. Banka e Shqipërisë ka prezantuar kartmonedha të reja shqiptare mbi 20 vite pas hedhjes në qarkullim të serisë aktuale të legut. Guvernatori Gensej konfirmosi në mënyrë simbolike kartmonedhat duke i hapur përdorimin e tyre duke nisur nga 30 shtatori i këtij viti për 2 prerje të para, atë 200 lek dhe 5.000 lek. Po ashtu në përdorim do të qëndrojnë edhe prerjet ekzistuese. Krahas ndryshimeve në dizajne, seria e re do të përbëhet nga një material poliment rezistent ndaj ndotjes dhe lagështirës. Do të ndryshojnë dhe po ashtu për masat e secilës prerje që do t'jetë e ndërthurur me elemente të avancuara të sigurisë. Ndërkohë, duke nisur nga viti i ardhshëm, do t'jetë 10.000 lekë prerja më e madhe e lekut. Kjo kartmonedhe re do të mbajë portretin e poetit Azdreni dhe vargje nga himni kombëtar.
Momenti për të njohur edhe me zhvillimet në politikën ndërkombëtare, Joe Biden rezultoi fitues në debatin e tretë brenda Partisë Demokratike për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara. 10 kandidatët patën përplasje të ashpra lidhur me reformën në shëndetësi, ndryshimet klimatike dhe posedimin e armëve. Debati i tretë i demokratëve për zgjedhjet presidenciale amerikane vendosi përballë 10 kandidatët e mbetur. Favoriti Joe Biden dhe rivalet e afërt Elizabeth Warren dhe Bernie Sanders u përplasën lidhur me reformimin e përkujdesit shëndetësor. Debati i mbajtur në Houston të Texasit, një territor republikan, nxorri fitues ish zëvendës presidentin Biden, i cili thelloi kryesimin në sondazhe. Ai kritikoi planet e kandidatëve të tjerë për shëndetësinë dhe u mbrojt duke përdorur kartën Obama dhe tha se reforma e tij ishte më e zbatueshme pasi kushton shumë më pak. Mendoj se Obamacare funksionoi. Plani im për shëndetësinë kushton shumë para, por nuk ka një kosto $30 trilion, 3.4 trilion në vit, thuajse dyfishi i të gjithë buxhetit federal. Me reformën time, kosto do të rriten për individet e pasur dhe korporatat gjigande, por për familje që punojnë shumë, kosto do të ulen dhe kështu duhet të funksionojë. Kandidatët patën diskutime të ashpra edhe për tema të tjera si ndryshimet klimatike, emigracioni dhe posedimi i armëve. Gjithashtu rivalet e sulmuan Biden për shkak të gafave të tij të shumta dhe problemeve me kujtesën. Ndërkohë pati edhe një pikë ku të gjithë kandidatët demokratë u dakordsuan në një qëndrim të vetëm, politika tregtare e presidentit Donald Trump, të cilën e konsideruan një dështim të plotë. Presidenti Amerikan Donald Trump komentoi debatin e kandidatëve demokrat duke i kritikuar për politikat e paraqitura. Kreu i Shtëpisë së Bardhë akuzon se shqetësohen më shumë për emigrantët e paligjshëm sesa për qytetarët amerikanë. Demokratët kujdesen më shumë për emigrantët ilegal se për qytetarët e tyre. Republikanët e dinë që detyra jonë është të përfaqësojmë qytetarët amerikanë. Republikanët do të mbrojnë gjithmonë për kujdesjen shëndetësore për të moshuarit tanë, të cilët e meritojnë dhe kanë paguar për të. Izraeli ka mohuar me forcë akuzat se ka vendosur pajisje përgjuese në afërsitë të Shtëpisë së Bardhë. Qëndrim të njëjtë mbajti edhe presidenti amerikan Donald Trump, por zyrtarët e inteligjencës kanë dyshime të forta. Izraeli mohon me forcë raportimet se shërbimi i tij inteligjencës vendosi telefona përgjues në afërsitë të Shtëpisë së Bardhë dhe lokacione të tjera sensitive në Washington. Kryeministri Benjamin Netanyahu pas takimit në Rusi me presidentin Vladimir Putin pretendon se Izraeli nuk spionon Shtetet e Bashkuara. Kjo nuk ka ndodhur. Ne kemi direktiva dhe nuk ka pasur mbledhje informacioni në Shtetet e Bashkuara, nuk ka pasur përgjim pas një përjashtim. Akuzat janë plotësisht false. Media e njohur Politico raportoi duke cituar një ish zyrtar të lartë amerikan se me shumë gjasa Izraeli qëndronte pas pajisjeve të shumta përgjuese, të njohur si Stingrays. Qëllimi sipas ish zyrtarit ishte të përgjonte stafin e Shtëpisë së Bardhë dhe presidentin, që bisedon me kolegët e tij në celular, siguria e të cilit është vënë në dyshim vazhdimisht, por edhe Donald Trump mohoi që Izraeli të jetë pas këtij përgjimi. Nuk e besoj atë raportim, nuk mendoj që izraelitët po na përgjonin. Në prill të 2018-s, Departamenti i Sigurisë së Brendshme konfirmoi gjetjen e pajisjeve përgjuese, por nuk përcaktoi se kush qëndronte pas tyre. Stingray njihet teknikisht si IMCI catcher që stimulon një kull valësh, duke bërë që celularët të lidhen me të për të kryer telefonata. Kjo pajisje më pas mund të regjistrojë vendodhjen, telefonatat, mesazhet dhe informacione të tjera që mund të shpërndahen. Moti i keq ka goditur rash për jugun e Spanjës. Shirat e dendur dhe përmbytjet kanë shkaktuar të paktën 3 të vdekur dhe dëme të shumta materiale. Viktimat kanë humbur jetën ndërsa gjendeshin në automjetet e tyre të përfshira në vërshimet e ujit.
Autoritetet bëjnë me dije se kanë shpëtuar 40 persona dhe evakuar 150 të tjerë në komunitetet autonome të Valencias dhe Mursias. Rrugë të shumta tashmë janë kthyer në lumejnë për shkak të përmbytjeve. Si pasojë e kësaj situate, të gjitha shkollat në zonat e prekura janë mbyllur dhe autoritetet ftuan banorët që të largohen nga banesat e përmbytur. Jemi në hapësirën e rezervuar për të rejat nga sporti. Ndeshja e Kosovës kundër Anglisë ishte edhe një provë shumë e rëndësishme për sulmuesin Vedat Muriqi, të cilën 25 vjeçari duket se ka kaluar me sukses. Sulmuesi Fenerbahçes arriti të lërë gjurmë duke mposhtur nga pika e bardhë portierin Pickford. Sipas mediave prestigjioze britanike, në stadiumin St Mary në mbrëmje kanë qenë agjentët e Tottenham, të cilët kanë mbetur të mahnitur me lojtarin dhe do të vazhdojnë ta ndjekin në javët në vijim, ndoshta për të bërë një ofertë konkrete që në janar. Me largimin e Llorente dhe Johnson këtë verë, Tottenham ka mbetur i varur vetëm nga Harry Kane, ndaj Spurs kërkojnë një tjetër qendërsulmues që mund ta ndihmojë skuadrën duke marrë parasysh dhe impenjimin në Champions League. Në Shkodër është lënë pas humbja ndaj Tiranës me vllaznin që këtë të shtunë sfidonte Utën e Durrësit. Trajneri kuqebluve Mirsad Jonuz është i kënaqur me atë çfarë shkodranët kanë dhënë deri më tani, ndërsa kërkon të paktën një pikë përballë dursakëve në transfert. Normalno mi smo radili ovih 7 dana na fizičkoj kondiciji. Them se skuadra është gati, kemi patur një javë kohë për të përgatitur si dhe një takim miqësor, po shoh gjendjen e lojtarëve të rinj. Pas miqësores që zhvilluam mund të evidentojmë disa probleme, kryesisht nga gjendja fizike e lojtarëve. Jemi përballur më herët në miqësore me të Utën, skuadrat njihen me njëra tjetrën. Do të jetë një ndeshje shumë e fortë, na duhet një rezultat pozitiv. Ndërkohë mund të them se jam i kënaqur me paraqitjen e skuadrës deri tani. Gjatë gjithë kësaj kohe kemi analizuar gabimet në ndeshjet që kemi bërë, por e rëndësishme është shumë edhe ana psikologjike e lojtarëve. Nuk është kur vonë për të bërë prapa ktheu nëse ende ekziston pasioni dhe mundësia për të bërë atë që do. Legjenda braziliane e futbollit Ronaldinho në moshën 39 vjeçare ka vendosur të anulojë, të paktën përkohësisht, të rreshën nga futbolli dhe do të rikthehet fushave të blerta me skuadrën kolumbiane indipendente Santa Fe. Ishulli i Barcelonas do të luajë me këtë skuadër duke filluar nga tetori i këtij viti, ku do të debutojë në një ndeshje miqësore. Nuk dihet se sa do të zgjasë kjo aventurë e brazilianit, ndërkohë që problemi vetëm i kësaj lëvizje është fakti që Ronaldinho për momentin nuk ka një pasaport, pasi është marrë nga autoritetet braziliane për shkak të mospagimit të një gjobe. Ne rishohim bashkë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Në kërkim të posë nga Gjermania për çeljen e negociatave, kryeministri Rama u takua sot me kancelaren Merkel dhe deputet të Bundestagut. I kënaqur dhe optimist ka dalë Rama nga këto bisedime, duke vlerësuar Merkelin një mike të vërtetë. Ekstradohet nga Danimarka vrasësi i nardit të bujtinave në Theth, Kristian Sulej, së bashku me vëllain e tij dhe 2 bashkëpunëtor të tjerë, ekzekutuan Ferdinand Poli në 20 mars të këtij viti për motive ende të pasbardhura. 20 vite pas hedhjes në qarkullim të serisë aktuale të lekut, Banka e Shqipërisë prezanton kartë moneda të reja shqiptare. Prerjet e reja vijnë me një dizajn ndryshe dhe element të shtuar sigurie. Joe Biden rezultoi fitues në debatin e tretë brenda Partisë Demokrate për presidencialet në Shtetet e Bashkuara. 10 kandidatët u përplasën për reformën në shëndetësi, ndryshimet klimatike dhe posedimin e armëve. Kjo ishte e gjitha e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni qëndroni me ekranin tonë.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.